Presidenti Serbis Aleksandar Vuçiç i ka dhënë fund zgjerimit mediatik. Gjatë një interviste të cilën media boshnjake quan monolog Slobodna Bosnagati, dy orësh, Vuçiç përsëriti frazat e njohura me të cilët arsyetoi aktin terrorist në veri të Kosovës dhe ja hodhi të gjithë fajin Prishtinës dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurtit. Prezantuesi Mariq vuri në dukje se deri në të shtënat në Banjskë, Kurti ishte në sanksione ndërkombëtare dhe një lloj izolimi, prandaj nuk u ftua të merrte pjesë në asamblenë e përgjithshme të kombeve të bashkuara në Nju Jork.